Prokuroria e posaq me kundur korupcioni dhe krimit organizuar, qonë për gjukim të pandeurit Ardian Koriku, Irisa Sapuca, Merjan Qeliku, Endri Bulku dhe Erlind Cekaj të akuzuar për kryrje e veprës penale të mashtrimit kompjuterik në dëm të disa personave në formën e një grupi të strukturuar kriminal. Në koordinime Eurojust, Shqipria është bërë pjesë e skuadrës e përbashkët e timore së bashku me autoritetet gjysore të Spanjës, Gjermanis, Suedis, Finlandës, Letonis, Ukraines, Gjeorgjis dhe Macedonisë e Veriut. Objekte jetimit të përbashkët janë bërë njësër kompanisht të cilat kanë kryer aktivitetin e call centrave, duke kryer mashtrime online da shtetasve Europian. Këto kompani lokalizoheshen në disa shtete si Shqipria, Macedonia e Veriut, Ukraina, Gjeorgjia e të tjerë, të cilat drejtoheshin ose koordinoheshin nga Milton Group. Dëmet e shkaktuara në platforma si pas hetimeve për logaritën në 6.1 milion euro. Si rezultati këti operacionin dërkomtar, në Shqipëri janë kontroluar qëndrat e thirjeve apo ambientet në Tiran, Elbasan dhe Vlor, të cilat gjatë periudës hetimore kanë pasur dhe ndryshime vendodhjesh, emërtimesh, por edhe bashkime me njëra tjetren për efekt të fshejjes nga organet liqëzbatuese. Janë kryer një mëdhjet kontrole qëndra, shtirjeje dhe banesa, janë arestuar ose ndaluar 4 shtetas të dëshuar, se dhe janë shpalu në kërkim 6 shtetas të tjerë. Nga jetimet e përbashkëta me autoritete gjysore Gjermane, janë identifikuar persona që janë prapa platformave mashtruese, ose punojnë për kompani që ofrojnë shërbime për platformat, gjatë vjërsimit të një serveri dhe provat të tjera, si pas pak, identifikoheshin plotësisht personat të cilat lidheshin me kompani në IT, Puma të SSM Company, të cilët ishin të pandehurit Irisa Puca, Endri Bulku, Erlind Cekaj dhe Adrian Koriku. Gjithashtu ka rezultuar se personi i pandehur, Merjan Qeliku, kishte komunikimet të drejt për drejta me viktimat e mashtrimit në Austri dhe Gjermani në përmjet këtyre platformave. Në vijim të veprimeve hetimore në bashkëpunim e autoritetet gjysore spanyole, janë gjendur dhe sekuestruar në posedim të shtetasit Amant Josifi, Subjekte trektare të administruara nga i, si dhe nga familjarët të ti, logari bankare me shumat monetare në total në vlerën prej 2.2 milion euro dhe 28 milion lek. Nga hetime rezulton se në këtë aktivitet të kundralishëm, janë përfshirë edhe personat të tjerë shqiptar dhe të huaj, nga të cilve, hetimet vazhdojnë.